Sapato neyim artık neyim artık mı sen? Hepsini böyle tüm başörü yuvarlı bir şey oldu işte. Şkuni şkuni. Şkuni şkuni. Trakoni kishton şkuni çta şkuni. Hala oru palimin deyret. Hey, orayım mı? De. Hey, orayım mı? Scorpio. Çıkay bien? Akrep. Akrep. Ama te? En sok kurak iyi dedin de? Ha, onu met tramvayten. Onyam daş. Çıkay? Daş. Daş, hayra për brirës. Shush me kurgjanish, ti e akrep, ti e çikaç. E ti e të isë në përtuku në çkidit, kra. Na nuk jetë se me ne ku mundesh me në shkidit. Në në uj. Të delë mi uj në herë. Nuk dalë me. Nuk dalë. Po të delë rëzit të. Ta kapi komën. Shkel, no? Po valani me jo. Tak, na, qka, të jetës mo? A që shtë të thujna? Dhe? Së mundesh me jetës. A një largë me je. Largë me je. Ну, акреп. О, да. Акреп, акреп. Уа, акреп, акреп, акреп. Ме трамвайте. Е, че за те са е? Гафор, шо. Шкаш гафор? Шкаш гафор? Шкаш гафор? Гафор я аж... Шо на не гафор, шо? Крепс. А, крепс. Не гафор, шо? Крепс. Не комент. Я мисло, зим гафор, Krebs, Krebs, ja, die Schrift. Mit Travolten Oktober. Oktober, und dann Travolten Nentor. Nentor, ich meine, mir ist. Aber in Metallu, die Linie ist para. Skorpion, ne? Krebs. Echt? Ehrlich. Aber. Krebs, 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 Krebs. Ich trage vor, ich habe die Krebs. Aber da ist die Energie mir. Edhe kjo krepa? Po, jo, nga kone. Aaa. Si pe, si pe. Ti që je? Një mire. A peshe që shmanë shoj kiki, ma buni ti të me dy, thash qka je ti, tha jam njërë. Milo. Tre, akrepa, ju ga forone. Dash me brina. Namta. Ona këm linë prilë, amë kur së raj. Ti dash me brina, o brina? Brina të bëhi. Mo, se... Në, që... Dikë në zhë kejse. Jam dash, po jam... Magarit, ma shkëti të kërë. Si pjen magarit, po hajt. Ti këm sot ishë shtë të me folë. A ne me kanë të rishë bëha, që kanë fajë, ne? Që? Me dë prillë. Me pos me një prillë dhe t'linje kërë, së më kishë besu kë. Së më kishë oru dhe t'linje kërë. Kërë? Me të sotë e një kite? Me të rëmëllet i nënturë. Po ne dhej për vitri, por risha kësaj dhe. Që? Kësaj dhe. Këtu. Vitri? Tu, dhej për vitri. Po në vitri jo në Kosovë. Po be dhej, po vëtham për dhe t'linje tonë. A në ti vjen këtu? Jo, në por risha. Në shkoj në Kosovë. Tjem, unë e më e Kosovën, tjem, unë Gjimonin. Njënit më konë këto njënit atje. E ju. O, okej. Atëra balonat nuk punoj, co dime. Okej. Unë kam Leonin edhe qëtu edhe qëtje. Një është. Si të një t'i kanë. Unë e tigrë jam si më donë. Pa. A në për të kamë ndryshon pikturë. Jemi knaqë, sa t'jemi knaqë. Po, bëla. Dita jo në shpanë. Na vjen dita e në një. Nora, Lila, falim dhe. A emocione këtë maksimum, a pëshini? Shpas!